Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Angela edhe sot kemi za full haul edhe vlogmas dita 15. Nuk kam varrit lajtin, shpresoj që të jetë pastër pamja. Kam varë edhe një gjak kështu. Të blinki blinki këtu. Më kam arritur këto pako që më zor po i prisat se u kam thënë nuk kam trikoleshi, edhe kam porositur shumë kësaj radhe, që të kem. Mos grindem më. Edhe me që s'kam content, contenti më i mirë është në hol. Edhe ku ka content akoma më të mirë se një za full hol. Thjesht tani po shoh kameran që të kuptoj, po jep bezdi, drita që nuk e merr light apo sjep. Besoj, shpresoj mos jep. Të filloj me pakon e parë, janë të strambushura. Tani una triko ka marrë, po shpresoj të jeni pak të trasha. Nuk kam shumë pretendime për të çmimet që kanë. Nuk pres të jenë gjë me trasha kam bler. Tadan! Pas ka marrë rroba banjo, bravo. Atëherë na rin gjithmonë tek këto qeskat që shkruajnë Zaful, sigurt do kemi edhe një kod, sigurt do kemi edhe një kod me ulje, që po doni të prorosisni ju te Zafuli, do keni kodin tim që të përfitoni. Një triko jeshile që është me tip dinozaura. Nuk mundem, desi adoroj. Okej, nuk është super e trash, po është e mirë. Me tra se kjo gjaketa që kam veshur tani është njërë. E kam marrë një medium se më pëlqejnë gjërat oversize, edhe ta shikojmë të trajoni si na rin. Kështu është duket bluza. Shumë më pëlqen, edhe shumë shkon me pantallonat e lëkurës. Mund ta vini para, do me thënë ta vini pak brenda edhe jeni shumë cool. Who's that cool girl? It's me, Angela K. Shumë ide e keqe kjo, se tani unë do vesh edhe do heq rroba. Genius jam. Materiali është shumë okay, po ja u tregoj nga afër që ta kuptoni. Design me këtë tip dinozaura është fantastik, është shumë stili im. Edhe po jam shumë e lumtur. Do më shikoni tani këtë. Le të vazhdojmë, po shoh çfarë kam që të kuptoj. Tu shoh diçka të hollë. Do jetë diçka për Beharin, është e sigurt, e ka marr size small. Edhe kjo është do një fustan. A një tupisis, as nuk e mbaj mend. Pantallon kam, kanë edhe një zinxhir mbrapa. Duket që tani që do jenë super të tejdukshme, po më duket janë për plazh. A është skort, më duket. Jan pantallonka, po përpara duket si fund, nuk duket si pantallonka. Edhe ka edhe bluzën abinuar sipër me ca frufru këtu. Poshtë, duhen larë edhe e kurosur mirë e mirë. Presoj edhe të mëri kaq bukur sa duket pak të mëtu, ose sa bukur i duke që modeles, dhe shofëm këte. Ja ku është edhe seti. Këto janë pantalona që si o thash duken si tip fundi, por janë të tejdukshme, do me thënë nuk do zidhja t'i vishja për një kafe. Do i vishja kur do isha në plesh me rroba banjo nga poshtë. Kjo është edhe bluzka. Imaginojni tani të hekurosura këto gjërat, po është shumë e bukur, edhe trupin e tregon shumë bukur. E shikoni që edhe këtu ku ka etiketë, duket etiketa është kaq e tejdukshme, po më pëlqen shumë siri në trup. Këtu mbrapa mbyllet me zinxhir, kështu që sigurt do keni nevojë për ndihmë. Unë tani e rrotullova, e mbërtheva nga pari, pastaj e rrotullova mbrapa. E kuptua, e kupta, vazhdoj. Të vazhdojm te kjo që është rënd. Që nga si ti plastik, unë mendoja që... Që mendoja? Nuk e di edhe vetë që mendoja. Janë të kategoria e ripave, po quajnë hardness. Edhe janë si tip ripa, po që nuk të ngushten pantalona, i vesh si për bluzave. E mua më pëlqen shumë, shumë. Me një këmish poshtë, edhe te holi fundit kisha blerë një paka shumë si kjo, po nuk ishte si kjo, ma mori Eleana. E pastaj pash këta më pëlqive akoma më shumë edhe mora. Thjesht më duket është one size, jo më duket, po është one size, kështu që duhet të kuptojmë si do na ri. Se nuk ka jemi të njëjtin tru për shembull një L me një extra small, u mbiles lart mund të jemi edhe extra extra small. Nëse me një bluzë oversize, besoj do duket bukur, nuk do duket keq. Kjo këtu nga ra tani, nga doli. Vazhdoj me diçka behar. Unë thashë mora triko, po më duket që ka marr vetë gjëra behari prap. Pas ka marr prap të ktill, po un ka marr një të ktill. Çfarë ka marr tjetër numër që të marrë më e madhe mbase? Një medium është. Një bluzë bardhë thjesht që shkon me çdo gjaj dhe duhet në përgjithësi. Me se mbaj mend të holi fundit kisha marrë një. Nëjse, okej, okay, kam edhe një. Nuk është e keqe. Vazhdojmë me triko. Triko zebra. A, kjo është shumë e butkë në të prej. Është shumë, ka një material shumë të butkë. Është kjo këtu, që do shkoj me çdo lloj gjëje të mundshme. Mua më pëlqen shumë këto animal print. Nuk e di po më shkoj, po mua më pëlqejnë edhe e mora, edhe shpresoj të më ri bukur. Besoj që edhe këtë kam marr numër medium, se në përgjithësi më pëlqejnë të marrin të mëdhaja gjërat. Ta provojmë edhe këtë. Kështu duket, si u thash përsëri, una do i vija këtu në përgjithësi këto bluzat kështu, edhe të duken pak si më të varura mbrapa, duken më fashion bëll. Nice, shumë bukur. Nuk isha një kështu animal print zebra, duhet të marr tani edhe leopard se
Ti kombinoj, ti kem të gjitha. E nuk kam shumë gjëra të them për një triko. E shikoni, është e bukur, është e butkë, nuk të kruhet, se ato që kanë atë materialin që të kruhet o zoti urej, nuk mund t'i veshësh, i hedh në plera direkt. Edhe po, shumë e bukur. Vazhdoj me një fustan, është e sigurt se tani një fustan e kam marrë unë. Sa ngjyrë bukur! Ah, ka një të çara anash. Ah. Është kështu, me shumë flutra, pru, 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 pru. Edhe ka një të qarë këtu anë, që shikoni që të dalë pak kjo pjesa këtu. Ah, seksin e overload. Edhe është një e kuqë portokalli. Nuk është as e kuqë, është portokalli. Edhe shumë është koka edhe kjo të provoj. Nejse, këtu diçka nuk po ndodh mirë, do pa kekur, më duket se ka ngecur keq. Aha, shumë e bukur. Edhe mbrapa është kështu, edhe super veref, ka shtu si më pëlqen edhe ngjyra që ndashuri. Ndërkohë jam me çorape, edhe që ta dini kam super ftohtë, po çfarë të bëj? Është material i ho, do me the nuk është i të i dukshëm fare, po është ta mam i hol, i hol, si të them, që do rinë rehat në bear me këta material, nuk është nga të materialin që është diçka që veshë dhe sa të djersit është baner, ato plastike, sa të jurej. Do hapëm këtë tjetërën tani. Gërshar në shpi kemi, por tani, gërqar. A, ka marrë të tjera zebra unë? Sa zebra ka marrë? Vetëm dy kishte këtu brenda, po. Apo nuk është zebra kjo? Jo, aaa, kjo është me via. A, është edhe golf, sa i bukur. Numri medium, edhe është crop top. Nice, edhe i dini qarë, këto që duhe në përditshmëri. Tani, unë të Zara, 25 euro për një nuk i japë. Preferoj t'jap 20 euro të Zafullit, a dini. Tu kemi edhe crop topin ton, që nuk është shumë crop top, është okay, është nice. Si shpundim si kur mbytem, është pak e ngushtë këtu, nuk e di po do hapet me larjet. Edhe mangët janë këshu të hapura këtu, nuk janë gatoj që janë të ngushta këshu, e më pëlqen shumë që ka boshllëk hapsir. Nuk e di po shkojnë shumë me pantallonat e lëkurës, edhe pse pantallonat e lëkurës shkojnë me të gjitha, besoj që me pantallonat të bardha do dukeshin më bukur ose me jinxin. Edhe këshu tave prap, është shumë e bukur, po thjesht nuk besoj që shkojnë me këto. Edhe një të ktill në kishë? Ja, jashtova garderobës time. Edhe kjo është trikoja e fundit që kemi. Jo e mbushur e trash. Shikoni çfarë ka si. Ah, sa e butë është edhe kjo. Kjo si ajo tjetra që ishte animal print, është shumë e butë. Ka si për këtë si tip zemra, duket pak si art. Ngjan me ato zemrat e Powerpuff Girls. Prandaj e mora, që i ndiqja kur isha e vogël, besoj të gjitha ne të moshës time të paktën i ndiqnim. Edhe më kujtohen ato të ngjyrat shumë të bukura edhe mora. Ja, edhe Blue Sky Powerpuff Girls. Oje, më kujton pak edhe nuk e di. Vizatim të Van Gogh. Që është kënë gjarë pak kështu, nuk janë të drejta, po janë Qikoni sa e bukur duket. Presoj mos ben me pupra, sa ti like. Living my best life. E dini qërë, do e vedhe këta sipër. Nuk e si do e visha me triko, ju thash me këmish dhe vishnja. Që është të kuptojmë. Si që shikoni mund të shtrëngoni sa të doni këta këtu, që është shumë gjë e mirë. Edhe mund të shtrëngoni sa të doni edhe këto. Kjo është të fundit, kështu që s'kam që ati shtrëngoj më tepër. E dini që më pëlqen shumë. Shumë jashtë ma se shumë, shumë shumë sa jo që i dashë Eleanës, është me e bukur edhe si cilësi, është me cilësi e bukur, se duket këshu si lëkure, po që nuk është lëkure duhet jetë plastik. Duhet të provoj roba banjo, ta një kam fëto. Kam lem për të fundit një palë roba banjo të tjera, në përgjithësi za fulli ka shumë roba banjo të bukura. Palë janë gjesën e poshme të roba banjove, i kam pak të ngushta, edhe po e them për sëri, nuk është e gjukoj thjesht unë nuk ndim rehat, ti kem shumë të ngushta. Haaa, ishte 3 pieces, kishte edhe këta si tip fundkë, që të shkoj me roba banjo të cifër. Oh, so cute, so cute, so cute. Kjo është pjesa lartë, edhe kjo është pjesa poshtë, drejqe që të hajë. Kjo është pjesa poshtë, që do mbulosh me ka që gjeqë, nuk e di, nuk kam edhe roba banjët e mja normale që t'ju tregoj si do duhet ishi normale. Me këta sipër, je okej, shkom pina të pina koladën. Bikini në mes të djetorit, vetëm të kanali a këdo mund të gjedit, po nejse. Pjesa lartë është dashuri më vete, nuk kam që të them, është duke si një karamele, shumë e bukur, shumë cute, edhe kjo pjesa këtu që kombinojt shumë. Pina ty pina koladën, e bëm foto për gramin. Ndërko poshtë qërape si gjithmon. Pjesa poshtë me bikinit e kam të veshur. E është okej. Do mund të ishte shumë okej, por është okej. E përbaloj që të dalë me ato. Besoj, nuk jam e sigur. Do shofëm në behar. Kjo mërinë e madhe që ta dini, e kam lidhur keq e keq. Gjeta edhe këte, brendat e gjarat që kam porositur edhe kisha haruar. E dini që ishin shumë në modë tani në behar këto. Edhe unë nuk bleva. Ishin me 2-3 euro të zafulli. E thash, hajde, mere një.
A kesh të heqësh fiksimin të paktën. Ja si duket. E m'pëlqen që është kaq ngushtë, është shumë nice and cute edhe me këtë shkon edhe ah! Dhe mbyll kështu holin. Kështu që po, ky ishte holi, tani që bëra edhe rumujën këtu, kam edhe ta mblet. Po ju pëlqejnë videot tona, po ju pëlqen Angela, po na ndiqni, konsideroni të bëni një subscribe, se me këtë subscribe-in tuaj na ndihmoni pafund shumë, edhe neve do shihemi. Nesër. Mua.